Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në UK and Cook It. Sot do të përgatisim bashkë një ëmbëlsirë që quhet Magnolia, por është një ëmbëlsirë shumë e thjeshtë të dashur miq për ditët kur ju shkon mendja të bëni diçka për të kënaqur pjesëtarët e familjes apo fëmijët dhe nuk dini çfarë të bëni. Është një ndër ëmbëlsirat më të thjeshta. Hapni frigoriferin dhe direkt mund t'i kënaqni pjesëtarët e familjes me një ëmbëlsirë të tillë. Mund t'a quani ndryshe dhe një puding shtëpie të servirur me biskota. Unë sot këtë ëmbëlsirë e kam përgatitur me biskota. Biskotat mund t'i përdorni sipas dëshirës, si me kakao, ashtu dhe të thjeshta. Por gjithashtu, kjo lloj ëmbëlsire mund të përgatitet dhe me fruta, duke i vendosur feta frutash për qark anës së buzës së kupave. Fruta si për shembull lule shtrydhe, banane apo dhe kivi. Me që jemi në dimër, unë kësaj radhe ua kam sjell thjesht me biskota. Del super i shijshëm të dashur miq, jam e sigurt që të gjithë do ta pëlqejnë. Le të fillojmë nga puna. Për këtë ëmbëlsirë do të na duhen 2 lugë gjalp, 1 kokër vezë, 4 gota qumësht dhe 2 lugë gjysëm me miell. Biskotat si që thash si pas dëshirës, çfarë biskotash të keni? Si fillim në tenxhere kam shtuar gjalpin, pra 2 lugë gjalp ose 60 gram gjalp, një gjë e tillë. Gjatë kohës që gjalpi është duke shkrir, unë kam thyer një kokër vezë dhe i kam shtuar një gotë me qumësht për sipër duke e trazuar avash avash. Në këtë mënyrë, kur ta hedhim vezën në masën e pudingut, do ta kemi më kollaj për ta trazuar. Pasi gjalpi ka shkrir, i shtojmë miellin dhe fillojmë ta kaurdisim. Nuk do ta kaurdisim derisa të ndërojë ngjyrë, thjesht derisa t'i dalë era e miellit. Nëse u duket pak sasia e gjalpit dhe mielli nuk ju qullet tamam në të, mund të shtoni dhe pak vaj. Unë nuk kam shtuar të dashur miq, thjesht me telin rrahës e kam shtypur masën e miellit dhe ajo është ndarë. Kur ka filluar të shkumoj pak, dihet që në gjalp mielli fillon dhe shkumon, atëherë e kam fikur sepse nuk duhet që të na ndërrojë ngjyrë. Keni parasysh që në tenxhere të tilla, që nuk janë çelik, por janë të veshura, të përdorni një tel silikoni, se përndryshe me lug apo me tel çeliku, tenxherja do t'ju prishet dhe nuk do t'a përdorni më. Pra do të gërvishtet dhe do të humbas vetin që kanë këto lloj tenxheresh për mos të ngjitur. Ose përdorni një lugë druri. Pasi miellit i ka dalë era, i shtojmë qumshtin dhe në këtë pikë të dashur miq, gradacionin e sobës e ulim në minimum. Pra i shtojmë 3 gota qumësht plus atë një gotë që e përzijem me vezën. Pra 4 gota në total. Pasi e keni trazuar mirë e mirë në temperaturë të ullët, pra në minimum, pasi e kuptoni që të gjitha copëzat e miellit janë hapur një trajtësisht në të, e ngrëm pak gradacionin, por prapë gjithsesi do të jetë nën mesatare, nuk do të jetë një zjarë i mesëm. I shtojmë dhe një gjysëm gote me po të njëjtën gotë që matëm qumshtin sheqerë. E trazojmë vazhdimisht të dashur miq, keni parasysh, si që u thash, nuk do t'a lini në zjarë të mesëm, do t'a lini pak më poshtë mesatares, sepse në këtë mënyrë pudingu do t'gatuhet avash avash, nuk do të marrë atë hovin e nxehtë të sobës për një herë dhe t'u trashet për një herë dhe t'u dalë nga kontrolli, mos ta kontrolloni dot dhe t'u mpikset. Pra keni parasysh që duke vepruar në temperaturë të ulët dhe avash avash, nuk do të na trashet për një herë dhe nuk do të na krijoj kokriza në të. Si që shikoni, trazimin e pudingut nuk e lë të dashur miq, edhe pse e kam në zjarë të ulët, vazhdimisht edhe e trazoj dhe bëj punën këtej me biskotat për t'i bluar. Nëse do ta kishim në temperaturë të mesme ose dhe të lartë, pudingu do të fillon të direkt të trashe dhe unë nuk do t'i bluaja do të biskotat. Pra, kini parasysh që të mbani gjithmonë në temperaturë të ullët ose t'i bluani më përpara se të përgatisni pudingun.
Do të atrazoni vazhdimisht derisa të shikoni që në sipërfaqe fillon të lëshoj bulza. Po pat bulzën e parë dhe të dytë në sipërfaqe, fikeni të dashur miq, ka arritur temperaturën e zjerjes dhe nuk ka nevojë ta gatuani më tepër. Pasi e keni fikur sobën, i shtojmë dhe vaniljen pluhur. Unë i kam shtuar 2 paketa vanilje, sepse këto vaniljet pluhur të përzira me sheqer pluhur kanë më pak aromë të dashurmiq, për këtë arsye kam përdorë 2 paketa dhe ja shtojmë në fund, jo gjatë zierjes, sepse gjatë zierjes e humb komplet pastaj atë aromën e vaniljes. E trazojmë mirë e mirë dhe e kemi gati për ta shtuar në kupa. Ja pra se si duket dhe konsistenca e pudingut në fund. Si fillim në përkupa shtojmë nga një lugë gjelle me pluhur biskotash, pastaj për sipër i shtojmë pudingun duke e ndarë një trajtësisht në për të gjitha kupat. Unë si fillim çdo kupe i kam shtuar nga një garuzhde, pastaj si e pash që në tenxhere më mbeti pak, tash nuk po bëj en tjetër, po u ashtoj, një trajtësisht të gjitha kupave që kam dhe në këtë mënyrë u kam shtuar dhe nga pak për sipër. Së fundmi, do t'i shtojmë sërish sipër biskotat e bluara dhe do t'i vëmë nga një biskot për t'i zbukuruar. Por kjo është opcionale, mund mos t'ja vini të dashur miq, sepse biskotat që bluam janë të mjaftueshme. Ky është dhe rezultati të dashur miq, del super e shijshme, super e këndshme. Të gjithë pjesëtarët e familjes jam e sigurt që do t'ua pëlqejnë. Shpresoj ta provoni dhe të më shkruani në komentet më poshtë se si ju doli. Era e mirë e kuzhinës, të harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.